Përshëndetje, ja ku i kthyem pas shumë kohësh në formatin Provojmë Gjëra dhe sot kam diçka ekskluzive që do të provoj unë se ju vështirë ta gjeni këtë lloj gjëje se s'ka më. Ishte fundit, është Coca-Cola Oreo. Një gjë e veçantë që ju e dini që gjonat më të bukura dhe më ekskluzive i gjeni vetëm te kanali im në YouTube. Shifini. Super. Limited edition, edicion i limituar. Dhe në duket se është edhe i skaduar. Ja, në shkurt të 2025 se paska skadencën. Diçka e veçantë, bëri përshtypje që nga paketimi, që nga mënyra se si është krijuar dhe ka 0 kalori. Është një biskota Oreo pa kalori. Nëse ta provoj një herë pa. Nga era në gjasi Coca-Cola. Parimisht duhet jetë Coca-Cola. Normale. Aja. Ka pakat e shien e Oreos në fund. Po e mirë, ja vla. Nuk është keq. Nëse kjo është shije që ju zdo të keni fatin të provoni, kështu që shifim një video tjetër. Ciao.